U I pishën për banorët në afërsi të varrezave të dëshmorëve në periferi të Shkodrës, është I pakonsumueshëm. Banorët thonë se janë të detyruar që ta mbushin në zonat të ndryshme të qytetit, për faktin se sipas tyre, ai vjen I ndotur nga puset që kanë hapur nën tokë. Kujt pishim o zëdhina nuk kena pas tash 29 vjet. Vetëm kena hap bunar, sa me la robat me ta. Robat I kena la me ta, u kena dhonë ne lopë kushe ka e lopë sa me pi ujë, për familje nuk pjet. Sa është ndodhur ka meturina. Nxall kir, pra merr mend tash me zjer ujin nxall kir, a duhet ku gjan si duhet. Çka si konsumo kush morën? Si më konsumo 10 myt. Ose të helmo në dërsh në radhë dysha. Sa më kanë mia pim të dhona. Os mund ta pish. 100 sa familje janë ato. As uj, as drita, as rruga, sen s'kena pa tash 29 vjet. Me kanë në Afganistan, mjështë nuk është. Por absurdi qëndron në faktin se ka prej atyre banorëve që thonë se e konsumojnë atë ujë të ndotur, sepse nuk kanë mundësi ekonomike për ta blerë ose për ta mbushur, për shkak të moshës së thyrë që kanë. Kem probleme me ujin sa të keq. Ujë pa pishim, na pim më ta si s'kem që bojmë. Ku a marim s'ke, na pim më ta. Nuk ka ujë, ashtë ujë pusit, ku a nëzirim ujë pusit që knetet, si del prej knetet si do. Po gjithë s'kena shku, edhe u vetë ko shku, në shvital për ujtë ndotur, për ujtë keshë. Me zhije nga kanë thorë, për nësë mund e zhije. Nuk mund e zhije, me zhije. Do me marë, me blejë Shkodrë, ka herë blejë Shkodrë, ka herë pimë që sojë, së s'kem ku shkojmë. Pasha zhjotër, kem pri, kena bo keshë bollë. Bollë keshë nga bo. Bollë keshë nga bo, për nësë arë për api, s'kem që s'kem. S'kem pri karka ujë, asë vaditës, asë kurfarëve, që janë zhjerim ka toka këtu. Ka toka këtu del nga Më të rrezikuar nga konsumimi I këtij uji janë fëmijët të cilët, edhe për shkak të moshës e pinë atë ujë pa qenë të kujdesshëm si të rriturit, çka më pas I krijon probleme në shëndetin e tyre. Këta banorë megjithëse janë taksa pagues të rregullt të shtetit shqiptar, nuk kanë shërbimet bazike.